Pjesëmarrja në konferencën ndërkombëtare shumë studiozve nga Universitetet Shqiptare si dhe ato të rajonit dhe Europës është tregues i interesimit të stafeve akademike me përvojën shqiptare në fushën e turizmit, problematikat dhe perspektiva e këtij sektori. Sipas të dhënave zyrtare, nga janari deri në fund të muajit tetor, Shqipërinë kanë vizituar rreth 9 milion turistë të huaj, tregues ky që është 32% më i lartë se e njëjta periudhë vitit kaluar. Kjo ka bërë që Shqipëria të përfshihet ndër destinacionet e rëndësishme turistike. Bumi i turistëve ndërkombëtar ishte diçka e papritur, nuk pritej në numra dhe në shifra të tilla. Mendoj që vështirësia e parë me cilën u hasën gjitha bizneset turistike ishte mungesa kapaciteteve, fizike për t'i shërby dhe infrastrukturave mikpritëse pra për t'i shërby këtyre turistëve, po njëkohësisht edhe në mungesën kapacitetit burimeve njerëzore dhe mënyrë të veçantë atyre të specializuar. Profesoresh Albana Boriqi, zëvendës dekane e Fakultetit Ekonomik në Shkodër, thotë se promocioni që është bërë vitet e fundit për vlerat turistike, si nga qeveria ashtu dhe shoqatat dhe vetë turistët të huaj, përmes asaj që quhet marketing gojor, ka ndikuar në interesimin e gjerë si për turizmin bregdetar, atë malor, kulturor, por edhe dentar. Ndërsa për profesoresh Mirjana Dibrën, e cila drejton Departamentin e Turizmit, investimet e realizuar ndër vite, si nga qeveria ashtu dhe sektori privat, në drejtim të infrastrukturës lidhse me destinacione turistike, rilindjes së zonave urbane, ngritjes së resorteve turistike dhe promovimit të trashëgimisë historike, natyrore dhe kulturore, kanë dhënë rezultatet e tyre këtë vit me shtimin e numrit të turistëve. Por profesori Dibra shton se është e rëndësishme të vlerësohen problematikat e krijuara këtë vit nga fluksi i madh i turistëve të huaj. Prandaj duhet ecim paralelisht me përgatitjen e infrastrukturës, superstrukturës, me nxitsa të stimulojnë të vinë investime drejt Shqipërisë në mënyrë që të përballojmë këtë bum. Po sidomos është e rëndësishme të përgatisim të rritë që të rrinë dhe të shërbejnë turizmit. Tashmë edhe bizneset turistike janë ndërgjegjësuar pikërisht në rëndësinë që kanë burimet njerëzore dhe kanë filluar rritjen e pagave të punojësve të që shërbejnë bizneset e tyre. Për profesorin nga Letonia, Aigar Sanderson, Shqipëria ka resurse të shumta turistike, një pjesë e cilave ende të pashfrytzuara. Në shumë vende europiane, thot ai, universitetet dhe kampuset e tyre janë jo vetëm pjesë e programeve dhe projekteve për fuqizimin e sektorit turistik, por edhe pjesë e guidave turistike. And now this academic environment is changing that... Profesor Anderson tha se ambienti akademik tani po ndryshon dhe se nuk ka rëndësi sa universiteti mall jeni dhe ku jeni, pasi rrjeti evropian i universiteteve të së ardhmes ka krijuar mundësinë e shkëmbimit të përvojave dhe programeve edhe në fushën e turizmit, duke bërë që të jeni të dobishëm në fuqizimin e këtij sektori të rëndësishëm për ekonominë vendase. Edhe pas përfundimit të sezonit të plazhit, numri i turistëve të huaj që po vizitojnë Shqipërinë vazhdon të rritet. Kështu gjatë muajit tetor, vendin e vizituan 691.000 turistë të huaj, ose 89% më shumë se një vit më parë. Për profesorin Boriqin, rritja e numrit të turistëve ndërkombëtar që vizitojnë vendin është një e mirë për ekonominë pasi ata sjellin të ardhurë dhe punësim. Por ajo shton se një vend i vogël si Shqipëria duhet të jetë i kujdesshëm në lidhje me turizmin masiv. Eksperjenca e vendeve europiane që njihen për zhvillimin e turizmit në mënyrë masive, sidomos në vitet 70-80, është ka treguar që turizmi masiv me kalimin e kohës më shumë bëhet i dëmshëm se sa me përfitim për vendin në fjalë. Prandaj që ta mbajmë sa më të qëndrueshëm është e nevojshme që mbështetemi tek praktikat e zhvillimit të turizmit të qëndrueshëm. Ndërkohë, sipas ekspertëve, sektori turistik i Shqipërisë deri në fund të vitit pritet të presë 10 milion turistë të huaj, duke shënuar kështu tregusin më të lartë ndër vite. Për Zërin e Amerikës nga Shkodra, Pullumsulo.